Kthehemi zonja dhe zotrin në dita jon dhe do të shkojmë më njëherë në Elbasan me kolegen Belinda Ruçaj që është në komunikim drejt për drejt për të mësuar pak për një ngjarje të fundit që sapo ka ndodhur. Është një humbje jete si pasojë e një shpërthimi tritoli, por detajet e je Belinda e cila është atje në vend ngjarje. Mirëmëngjes Belinda. Mirëmëngjes Belinda. Mirëmëngjes Kristi dhe Aulona, u ndodhem në lagjen Çlirimi në qytetin e Elbasanit ku rreth orës 4:10 minuta të mëngjesit të sotëm është regjistruar edhe një ngjarje e rëndë kriminale që ka marrë vëmendjen jo vetëm të opinionit publik, por gjithashtu edhe të grupit hetimor që vetëm pak çaste më parë është larguar nga vendngjarja. Bëhet fjalë për një 24 vjeçar i cili gjatë orëve të mëngjesit ka tentuar të vendos tritol, një mjeti tip golf në pronësi të shtetit të shtetasit RØNDØ që banues në këtë lagje ku siç shihet edhe nga pamjet filmike nuk ka asnjë perimetër sigurie të vendosur nga policia pasi të gjitha veprimet janë kryer edhe sapo janë larguar edhe mjeti i shpërthyer dhe në momentin e vendosjes së tritolit në mjetin e shtetasit RØNDØ kemi mësuar se tritoli ka shpërthyer në duart e 24 vjeçarit. Zhurma e shkaktuar e gjithë tronditja që ka sjell kjo zhurm ka bërë që banorët të dalin nga banesat e tyre dhe të japin më njëherë alarmin në spitalin rajonal, në policinë e Elbasanit, ku është transportuar 24 vjeçari me urgjencë në spitalin rajonal, por nuk ka mundur të mbijetojë dhe ka ndruar jetë. Ajo që kemi parë këtë mëngjes në vendngjarje është një mjet i cili ishte shpërthyer në pjesën e parë me të tij, duke qenë se aty është tentuar edhe t'i vendoset tritolin, nuk kemi mësuar më shumë detaje për shtetasin RØNDØ i cili ka edhe në pronësi mjetin e tij, por por ajo që kemi mësuar nga grupi hetimor është se janë sekuestruar të gjitha kamerat e sigurisë, të cilat i kanë banorët që jetojnë në lagjen Çlirimi në qytetin e Elbasanit, edhe sikurse mund të jeni duke e parë nëpërmjet pamje filmike, që është një zonë jo vetëm e banuar më së shumti, por në afërsi të saj është shkolla e formimit profesional që mund të ishte në fakt një ngjarje me më shumë se një të vdekur nëse do të ishte përzgjedhur një orë tjetër e këtij shpërthimi, por është edhe një zonë e banuar dhe mjeti ka qenë vendosur vetëm pak metra larg nga unë dhe ku ndodhen koshat e mbeturinave nuk e di se sa pamja është e qartë, është edhe kopshti i kësaj lagjes. Po i shikojmë në fakt këto janë të dhënat paraprake. Pra ka gjithë dimë më tani, nuk kemi... Nuk e di, Belinda, nëse në momentin që ke shkuar në vendngjarje, ka qenë dikush aty nga fqinjët që mund të ketë treguar diçka më shumë, apo ka pasur dieni edhe për personit të cilit i është vendosur sasia e tritolit? Kam rritur shumë shpejt në vendngjarje me njëherë pas marjes njoftimit edhe ajo që kam konstatuar sa po kam rritur ka qenë mjeti i zjarfikës i cili pastron të rrugën për shkak të edhe të lëvizjes së mjeteve në këtë zonë, grupi hetimor dhe punojnës të policisë e Elbasanit të cilët janë marrë me këtë ngjarje. Nga bisedat që kam pasur me banor të lagjes të Çlirimi, ajo që kam rritur ka qenë tensioni i tyre për shkak se janë trëmbur, një ngjarje ndodhur në 4:10 minuta të mëngjesit të ditës së sotme, sigurisht ka trëmbur edhe moshën e tretë që kam takuar, por edhe fëmijët i ka zgjuar nga gjumi. Ka qenë një ngjarje që i ka tronditur në orët e para të mëngjesit dhe kanë shfaqur shenja nervozizmi dhe nuk kanë dashur të japin asnjë prononcim për mediat. Një qytetar vetëm që pranoi të fliste për televizionet është shprehur se ka dëgjuar shpërthimin e madh, por frika nuk e ka lejuar të dalë dhe të shohë se çfarë po ndodh. Të paktën sikurse u shpre edhe qytetari. Pra kujtojmë edhe një herë tjetër që shpërthimi ka ndodhur rreth orës 4:10 të mëngjesit dhe
për fat të mirë, në këtë orë natyrisht ka më pak lëvizje sepse nëse tritoli do të ishte vënë ashtu siç po tentonte dhe I riu që më pas humbi jetën, ndoshta do të ishte planifikuar për të shpërthyer në një orar tjetër që me siguri dhe dëme do të ishin por, edhe më të mëdha. Belinda, nga ajo që ke mësuar, I riu e ka humbur jetën më një herë atje në vendngjarje apo nuk e di gjatë rrugës për në spital apo në ambientet e të spitalit, nëse ka dëshmi për këtë gjë? Me njëherë I riu ka qenë duke e vendosur tritolin. Mendoj se do jetë një nga ato ngjarje që do të zbardhet për shkak të marjes kamerave të banesave në zonë okay. dhe aq më tepër vendosjes së mjetit. Mjeti mund të ketë qenë I vendosur këtu ku unë pozicionoj dorën time dhe përballë mjetit ka qenë një banese e cila ka pasur dy kamera vëzhgimi nga dy sense të kundërta. Ajo që ne kemi mësuar më njëherë sapo kemi mbritur duke komunikuar pak me punojësit e policisë për shkak edhe të rezervimit edhe të ngjarjes në hetim nga punojësit e policisë është se personi 24 vjeçari I cili ka qenë duke vendosur tritolin I ka shpërthyer në duar, pra ka dështuar le të themi me sukses misioni I tij për fat mirë nga njëra anë, por duke shmangur, sikurse e përmenda, një ngjarje akoma më të madhe për shkak të formimit profesional që ndodhet shumë afër meje, por edhe zonës e cila vetëm 3-4 metra larg mjetit që ishte I pozicionuar buzë rruge, ndodhet kopshti I fëmijëve në qytetin e Elbasanit dhe në lagjen të Çlirimit. Dhe për të përgjigjur Kristi pyetjes tënde, ka marr plak të rënda menjëherë dhe është konstatuar nga banorët të cilët kanë njoftuar policinë dhe spitalin në Elbasanit, me njëherë kanë mbritur në vendngjarje dhe në fakt detaj se kanë ndruar jetë në vendngjarje apo kanë ndruar jetë në spital vlen të zbardhet në orët në vazhdim për shkak edhe të dinamikës së situatës. E vërtet, okay. Mirë, ishte një raportim këtu në kohë reale pra dhe e fundit fare Belinda, janë ngjarje të cilat janë të shpeshta aty në Atlagje apo në Elbasan përgjithësi nga ajo që ti mban mend në këto kohë të fundit? Në fakt, krimi nuk përzgjedh lagjen, se ku do të vendosë. Me rëndësi është që të mos ketë më shumë të përfshirë në ngjarje. Elbasani kishte, le të themi, mbi 3 vite që nuk kishte të regjistruar një ngjarje kriminale dhe duket se kishin rënë qetësi qytetarët e Elbasanit. Për shkak edhe të punës, le të themi, të prokurorisë, por edhe të policisë, të parandalimit të ngjarjeve dhe të vëzhgimit të personave me precedent penal, të mbajtjes në vëzhgim të tyre. Dhe nuk ka pasur ngjarje në këto 3 vite në qytetin e Elbasanit në kujtesën time. Por, për para 3 viteve kujtojmë që ngjarjet kanë qënë në lagjen Skënderbej, kur brënda në mjetë është vrarë një shtetas I cili shëqërojë nga bashkëshortja e ti. Kanë qënë gjitha këto ngjarje kriminale dhe ndaje nisa që krimi nuk përzgjedh zonën apo edhe perimetrin se ku godet. Thjesht interesohet për objektivin. Mirë. Ndërkohë do të kesh kohë besoj për të marrë detaje më të shumta që në edicionet e lajmeve do t'i transmetosh. Faleminderit Belinda. Mirë, vazhdim.